11 viktima në Greqi, ethet e Nilit Lindor po afrohen gjithnjë më shumë. Numri viktimave që kanë humbur jetën nga ethet e Nilit Lindor ka alarmuar autoritetet dhe organet e shëndetit në Greqi. Deri më tani në fqinjin tonë të afërt numërohen rreth 11 të vdekur, 6 prej të cilëve në javën e fundit, sipas qendrës së parandalimit të sëmundjeve infektive në Athinë, që nga fillimi i vitit 2018 janë regjistruar 107 raste të infektimit, ndërsa mosha mesatare e pacientëve varion nga 11 deri në 94 vjeç. Ndërkohë specialistët kanë paralajmëruar se do të ketë raste të tjera, duke shtuar se mund të ketë dhe shfaqje të shumë rasteve të infektimit në zona të tjera gjeografike. Ata kanë theksuar se është e nevojshme marrja e masave urgjente që të mos shfaqet përsëri në vend virusi si në 2010-ën, kur shpërtheu në një formë epidemie, duke i marrë jetën më shumë se 35 personave. Organizata Botërore e Shëndetit në një deklaratë fundit të saj ka shprehur shqetësimin për numrin në rritje të rasteve të virusit të Nilit perëndimor në vendet evropiane, i cili për vitin 2018 është më i lartë i regjistruar në 4 vitet e fundit. Në vend të parë sa u përket rasteve të infektimit ndodhet Serbia, e ndjekur nga Italia dhe Greqia, dhe më pas vijnë Hungaria dhe Rumania. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.